إنا لنراك في ضلال مبين. فنا فتشوف من الروم هومبيا من أرسين من هومبيا تماضي أنو تسييتو دي جامنا سيقونه e pra ma si unë nuk po dish në mëjë spjegu gjon apo ma gjoni atë njeri në shka dhime në spjegu qkojmë bashkë mësoj kusha aj pra e, po te aske lezua? jo aske ki lezu filan romanin hoxoha? Jo, nuk e kam lezu po sëllin mara me emën ka zonë lugjët e verdha pash zotin se ki lezua? Lujtë dhe verda të rëgjepoqësa? Po, a përse? Po legje për në ledu, po dhe emni s'ja për në arrua ti njeri që e ka shkruj. Shka u bo të ne? Shka u bo? E ledu më në romani lujtë dhe verda. E ledu, edhe u kri. Shka u bo shti? Po në roman, në roman, asë një grimë me një vilush, me një pirun, me një vilush shka e ka veç një dham, veç një dham shka e ka, as qaq me ta salat me las mundës me morë, jo ushqim me unir, jo uriz me mish, jo baklav me, jo shëqerparën ta, pas grim salatës ka në ta. Roman, që do me thonë roman? A ka të një gjallë, në gjallë një shka mujtët me nështegu me di fjallë shka në roman, fjallë? Roman i ka di kuptime. Fjala roman do me thonë ashe e marrën prej kohës romantike. E romantizëm, çka do me thonë? Romantizëm do me thonë sa ma mas, sa ma temas, sa ma herë, sa ma temas marrë bol, sa ma temas, qështu. Pra sa ma shekujt që kanë kalu, sa ma ka shekujt që kanë kalu, romantizëm i thojnë shekujt vetë vetë, shumë mirë. Edhe fjala roman, do me thonë, njeri i cili e ka dinin e Romës. Fjala roman, do me thonë njeri i cili ka apetit e mrena, mas pes e cila ka rrel prej ka Romës. Roman, dhe ko mirë shumë. Hajde bomi musliman të mirë si pas Kurani Kerimit. Hoxha, ku përdo me në qume? Të mata? Po mirë, roman, ku përdo me në qume roman? Të mata, po. E interesant. Kur të qoj unë e të mas, ash mirë. A ti kur të më qoj të mas, nuk kam. Këto janë do gjinë ndër një obura. Kur ti veshin pantolët e shkosh me ato, ndë gjoni mirë ju tri. Janë do. Kur të veshin ato pantollën shkoqme që ngu, pantollët shkoqme topa, edhe për masë shkoqme, edhe dalin i mshojnë shërit për midisi. Ti, së një kesh ato, së në nënshmon ti? Që ti s'ki e fjallor ata me nënshmu. A me dal ti pantollët e shkoqme ngu, edhe për masë shkoqme, a i të banë horë, edhe të apetën polë. E dini pse? Se aj kur dale qashtu i rapasat, ashtë mod. Ti dush mi thonë kjo mod ashtë një. A kur dilë është ti, ajtë fëtë pukaral. Do të gjene robele, përshë? Se aj ashtë asisoj, vetëm aj duhet me vendosë edhe me udheq, me reklamu, me pri, e ati duhet me shku dajma. Ne dhe muslimanve, se që kjo në kohën e fundit na i ka hutu rrugën, se neve gjithë mund qertë në kalzojnë, shka duhet me vesh, qish duhet me fol, qish duhet me ufë,